Është momenti të festash, topi nuk lëviz. Shumë futbollistë kuqezi tashmë janë kthyer në atë. Përfitojmë nga rasti dhe flasim me një ndër talentet e futbollit shqiptar, Endri Çekiçi. Endri, përshëndetje. Mirëserdhe në Ora News. Kënaqësi që të kemi këtu në këto ditë festive. Faleminderit juve për ftesën, edhe për mua është kënaqësi që erdha. Ndihesh mirë kur vjen me pushime në atë, në Tiranë, po gradec? Normalisht që po, si thonë, s'ka si shpia jote, kështu që kur vinë Shqipëri, ndihem tamam si në shpinë time. Më mungrojnë ajo ngrohtësia që kemi në shqiptarët, shokët, miqt, familja, dhe me zipres që të vi. Absolutisht është bukur, me gjithë më po gradec tashmë është pak ftohtë. Prandaj kam disa ditë që jam Tiranë, sepse dhe të largosha pa nga i ftohti, por pazit të sosh me besoj se duhet të kthehem prapë në po gradec. Shumë miq në Tiranë, shumë miq në Shqipëri, dhe jo vetëm. Po, është e vërtet, kam kaluar pjesën më të madhe të jetës time këtu, kështu që kam me të vërtet shumë shok, por mundojmë që të gjej kohë për gjithë nga pak. Endri, është bukur kur vjen Shqipëri, edhe njerëzit nuk thon vetëm Endri si je, si kalon, po thon sa i bukur ishte ai goli që synove me Ence, me goditje dënimi, se si vajti topin trekësh nga goditje nga distanca. Ajo është akoma një ndjenjë më e bukur kur kam shënuar gola dhe vi, normalisht edhe njerëzit të përgëzojnë, edhe në disa momente ndoshta sillen edhe më mirë prej atyre golave. Po në fakt këto kohë të fundit kanë qenë shumë, edhe më duken fotokopjo. Nuk e di, ndoshta është fati, ndoshta është puna, por unë shpresoj vetëm që të vazhdoj të jem fotokopje dhe në vazhdim. Fotokopje mirë do ishte, po unë besoj që në njerë them, si se bëri këtë goditje dënimi, si se zgjuti nga larg, do shumë punë që ta bësh të lloj specialiteti, këtë menu që ke krijuar ti. Unë e kam stërvitur këtë goditje që kur isha i vogël, që kur stërvitja me moshat në Pogradec, e kam shënuar shumë gola nga largësia, por me vazhdimin e kohës kam punuar për ta përmirësuar akoma më shumë. Edhe gjithë ajo punë besoj se pa nga pak po delin në dritë. Okej, ti tashmë ke kaluar te futbolli i madh në Kroaci, pastaj te në Sloveni te kampionat, le të themi, aktual të dimrit, i kthen syt mbrapa dhe kujton ato fillesat e tua në Pogradec, si e nise që kur ishe junior. Normalisht që po, më duket që kur ato ditë kanë qenë dje, sepse koha ka kaluar shumë shpejt. Pavarësisht se kanë kaluar 6-7 vite nga koha që unë isha në Pogradec dhe disa muajt e të uta, por më duket që kur gjithë shka ka kaluar kështu. Sa ka ndikuar baba juaj që për mua ka qenë një lojtar shumë i mirë, shumë cilësor në karrierën tuaj? Familja ime dhe miqtë e mi më të afër kanë qenë gjithmonë mbështetësit e mi kryesor. Edhe në momentet kër unë kam patur rënje ose nuk kam qenë në momentet e mi më të mira, gjithmonë kanë qenë ata që më kanë mbështetur. Babi, besoj se nga gjithë ta miqtë dhe familja është kryesori, sepse ai i ka kaluar vetë ato gjëra dhe është më i futur në brendësi të futbollit. Është edhe kritiku imi i madh, por mundojmë që ato kritikat i marë për mirë dhe të përmirësohet. E pas ke një mbledhje të vogël, mas çdo ndeshje. Po, me pa tjetër pas çdo ndeshje. Natyrisht, ka qenë dhe futbolist ylli dhe trajner, dhe e shikon me syrin e specialistit. Ja, më shumë e shikon me syrin e prindit, sesa të profesionistit. Me një atë, unë do doja të pyesja, tashmë ju keni kaluar kampionatin në Slovenë. Cila është diferenca midis kampionatit kroat dhe kampionatit sloven? Po, diferencat nuk është se janë shumë të mëdhaja. Ndoshta në kampionatin sloven ka disa ekipe që luftojnë për pjesën lartë më shumë, por besoj se diferencat nuk janë shumë të mëdhaja. Si shkollë futbolli mendoj që Kroacia është më lartë. Po, besoj si shkollë futbolli ke Dinamo është një ndër shkollat e futbollit më të mira në botë. Çdo vit ata nxjerrin lojtarë dhe vazhdojnë të nxjerrin. Mi jetë me Dinamon e provove shijen e trofeve? Po, fitova 4 trofe me Dinamon, por për fatë mirë edhe tek Olimpia e nisa me trofe. Është mirë, po nuk mundet do të kë Dinamo Zagreb që të shkoje, letë themi, në nivellit e protagonistit të madhë, që t'ishe një ndër ata që t'beje
të bëje diferencën? Apo ishte vështirë? E vështirë, normalisht ku do edhe te Olimpia tani është e vështirë, por në momente që unë fillova të ndihesha si protagonist e Gnamo, fatkeqësisht ndodhi dëmtimi, dhe koha e rikuperimit edhe të gjitha, pasaj unë nuk u ktheva ashtu si që unë dëshiroja të kthesha, por besoj se ajo më ka shërbyer në këto momente që jam tani. Besoj se nga ato momentet e vështira që kalova atje, tani ndihem më i rritur edhe më i pjekur. Absolutisht me i pjekur, sepse dhe Dinamo s'ka i hyrë dorë, që rekun e kartonit e ka akoma dhe beson të ju. Po, Dinamo ka mbajtur 25% të kartonit, por momentalisht unë jam i fokusuar të Olimpia dhe dua që aty t'jap maksimumin tim. Shokët më të mirë ku ike, në Kroaci apo Sloveni? Në Kroaci, në Kosovë, në Shqipëri, me vërtet kam shumë miq të mirë, por... Më thanë që kemi mikramanin. Po, jemi... Shë vërtet? Po, jemi shumë miq të mirë. Më s'ka dhe në një kështë, në i menager që e kalon nga Italia. Asë një nuk e dihet, duhet të presim. Ne këtu në Shqipëri, në faktu knaqem, kur thanë nga kampionatet të rëndësishme, Endre Çekiçi ka oferta. Sa e vërtet është? Është e vërtet që ka oferta, edhe interesimet shumëta, por... Unë nuk duhet të nëzitojmë, duhet i marrë gjërat avash-avash edhe hap pasapi, sepse nuk duhet të bëjnë një hap të gabuar, të them të drejten. Është një moment që ndihem mirë, kam këtu minuta të plota dhe në qoftë se do bëja një hap tjetër, duhet të isha shumë i sigurt. Që do të thotë kjo? Do të thotë që hapi i miradës duhet të jetë i sakt për nga vetë fakti se duhet që drejtusit e arshëm ose të ekipit ku do vi oferta, të besojnë tek mua dhe duhet të shkoj atje si protagonist që të kemë minuta të plota. Po është ke vështirë, që pëse shkon në kampionat spanjol, që pëse shkon në kampionat italian, asnjë nuk ta garanton. Po, 11-ën. Ajo është e sigurt që nuk ta garanton. Unë kudo që kam shkuar ose gjithjetën time gjithmonë kërkoj mundësinë të më jepet. Edhe ti në punën tënde nuk e ke të siguruar besoj apo jo. Nesër pas nesër mund të vi një gazetar tjetër. Ndoshta më i mirë edhe ta ze vendin. Ashtu është edhe në futboll. Dakor, absolutisht asgjë s'është e sigurt. Me jo kjo nuk ishte e mirë ta thoja. Okej, un Endre do dësha të pyesja si është imazhi i shqiptarëve në Kroaci? Se ke shumë vite atje, i futbollit shqiptar, shumë ekipe furnizohen nga kampionati shqiptar. Në këto momente besoj se janë edhe shumë shqiptarë që luajnë në kampionatin kroat, edhe kjo të regon që ata na respektojnë. Nuk, në asë një kampionat tjetër të botës besoj nuk ka aqë shumë shqiptarë, kampionat të huaj nuk ka aqë shumë shqiptarë sa kanë në Kroaci. Edhe unë i ndjek vazhdimisht edhe gjithë kanë minuta. Kjo është një gjë e mirë për futbolista shqiptarë edhe për futbolin shqiptarë. Por në Slovenia një të gjërës, Shumë pak. Unë nuk njohë shumë futbolist shqiptar që luajnë në Slovenia. Me gjatë të Olimpia ka luajtur Mandosti. Po. Nuk e di këtë gjuar? Po, kam të gjuar. Po, kam të gjuar. Po, dhe lojtar tjerë, Gjeveqipi, me Mariborin, Kliton, Bozgo. Bozgo, po, madje me Klintonin jemi njohur. Ka pasur një karrierë shumë mirë në Sloveni, duke qënë lojtarë cilët ka lënë gjurëm. Ka lënë në bankën e memorisë shumë goja. Vazhdimisht Klintonin edhe gjithë ma përmendin ka duhet të shkosh në hapat e ati, a i ka bërë shumë mirë të Olimpia. Gëzosh, kur dëgjon histori shqiptare? Po. Ne shqiptarët jemi shumë të lidhur me njëri tjetërin, na bëhet shumë qefi kur dëgjojmë mirë për njëri tjetërin. Të ndjekin shqiptarë në Sloveni, po, kur vinë me ndeshjen, takojnë mbas ndeshjes, fotografohen, filmojnë. Prandaj po themi shumë të lidhur, ka shumë shqiptarë atje të Maqedonisë ose të Kosovës, cilët madje dhe ambasadori atje, gjithë kanë kontaktuar me mua dhe gjithë më kanë respektuar në maksimum. Po vajzë a ju ndjekin? Ja. Akoma nuk e gjithë njerë gjusë më të ndë? Jo, akoma nuk e kam gjithër. Okej, në basë transferimin Italië ose Spajnë, do? Unë do është prezeja para asaj. Si është situata në kampionatë? Do të fitoni kampionatin? Po, momentalisht jemi në vënd parë, 4 pikë larkë Mariborit. Ndeshja e parë, kërështë
kur fillon tani faza e dytë, lozim derbi në Maribor, kështu që besoj se ajo do ishte një ndeshje që do vendoste shumë gjëra. Nëse do fitonim aty me shumë mundësi, shpresoj që të jemi dhe kampion. Keni një ekip tillë që megjithmend garanton ose je premisat më që të dali kampion? Ka në ekip kualitete? Po, sepse, që ti jemi të sinqert, kampionatin sloven Shqipëri nuk e ndjekim. Po, e kuptoj, po, normalisht. Kemi një ekip me vërtet me kualitete. Shumica e lojtarëve janë lojtarë të rinj, edhe të talentuar. Por normalisht kampionati është i gjatë, varet edhe si do shkojmë javë pas jave. Por unë besoj se me të vërtet kemi shanset jemi. Cilat janë maradhënit me Safet Haxhiç, trajneri? Nga momenti që Safeti ka erdhur tek Olimpia, ka qenë ai që filloi të më fuste të më jepte akoma më shumë mundësi tek ekipi. Edhe për fat mirë edhe unë ja kam shpërblyer me gola dhe me loja të mira dhe unë e falenderoj shumë sepse trajneri është një nga njerëzit kryesor që e bën një lojtar. Ai ta jep mundësinë qofse ti ja kthej normalisht. Kështu që Safetin kam respekt madh edhe me vërtet është një njeri i mirë. Absolutisht është e rëndësishme marrëdhënia lojtar trajner, por ai ta ka gjetur komplet vendin se unë nuk ndonjëherë kam pikpyetjet e mia për sa i përket pozicionit të në fushë. Ndonjëherë shikoj që bën gola, mbas se si gazetar nuk e kuptoj mirë futbollin. Njëherë bën goditje nga larg, njëherë shikoj nga e majta, njëherë alternohesh, je polivalenta, çfarë ndodh? Ai që nga momenti që erdhi ai më tha që do të më provonte tek numri 10. Është një pozicion që unë e kisha luajtur disa herë më përpara edhe te Dinamo edhe tek U21, por pozicioni tim natyral është sulmuesi majt. Edhe që nga momenti që ai erdhi aty, edhe siç thash unë po bëja lojra të mira në atë pozicion edhe mbeta në atë pozicion pastaj. Ti vet ku ndihesh më mirë? Ku ndihesh perfekt? Momentalisht ndihem mirë edhe në pozicionin numrit 10 edhe sulmuesi majt. Për shembull Reja ku mund fustet? Besoj se është një pyetje që i takon Rejas. E di pse ta bëj pyetjen. Sepse u 15, u 16, 17, 18, ti shikoj gjitha me radhë. Këto në mungon komentari e madhe. Unë e ndjej shumë fanellën e Shqipërisë edhe unë gjithmonë dojmë në pritje të asaj fanele, do jap maksimumin që një ditë ta vesh atë. Edhe jam i bindur që shumë shpejt dita do vi. Ke kontakte me FSF-n? Jo, momentalisht nuk kemi patur kontakte. Jam në dieni që më ka ndjekur Rea edhe që ka erdhur të shikoj disa ndeshje, por kontakte jo. Natyrisht se s'ka një lidhje me Slovenin, Reja. Është gjysëm Sloven, më duket. Sloven? Po. Atërë du të vi më shpesh, në kamenat Sloven të shikoj atë. Apo jo? Po, më shpresoj që po. Okej, që pasaport të ke? Shqiptare. Nuk e pasaport? Jam në procedura për të marrë dhe pasaport kroate, sepse ashtu nuk do t'isha ekstra komunitar. Që është një problemi madh. Po, është një... Kur do ta marrësh? Në Sloveni për shembull lejojnë vetëm 3 lojtarë ekstra komunitar. Kur do ta marrësh? Që në fillim kisha pak probleme derisa po. Për pasaportën kroate, kur? Jam në procedurë e sipër, kështu që po pres. Nuk besoj që do zgjasë shumë. Besoj, shpresoj që jo. Sepse duhet për transferim në ardhmë. Po, do ishte një plus shumë i madh për. Okej, çat çmend më shumë përveç futbollit. Përveç futbollit. Qa hobi ke, qa ne nuk dim që të mësojmë dhe në një gjekë shumë? Unë i kam qef edhe sportet e tjera. Në kone e lirë luaj shumë sportet e tjera. Padel, nuk e di, është një loj që ndoshta nuk ardhur akoma në Shqipëri. Jena i shpjegoj pak. Është si tenisi, thjesht është fusha pak me vogël edhe luhet me xham, edhe topi të kthehet vazhdimisht. A, ty do ke reflekset pa para? Po, është një loj që unë me të vërtet e mësova në kur jetoja në Kroaci edhe e luaj vazhdimisht në kone e lirë. Në kone e lirë tani kur jam në Ljubljana shkoj edhe shpesh në Zagreb. Jam shumë i lidhur me Zagrebin. Kam atje shumë miq edhe shumë shok, kështu që sa po gjej pa kokë të lirë direkt për Zagreb. Okej. Me një mend paske kujtime të mira. Po. Nga mosha 16 vjeçare deri në moshën 22 vjeçare, pothuaj se 6 vjet aty janë ato vitet që njeriu krijon personalitetin e vet. Absolutisht e krijon. Po përveç kësaj je lidhur me art, me librat, a lexon, ça je përveç sporteve? Sa të kjo loja e leximit të drejtën nuk jam shumë i lidhur. Po.
Në fillim e marr një libër, them me qejf e lexoj pak 10 faqe, 20 faqe, them do vazhdoj pak më vonë dhe pastaj ngelet libri aty për disa vite të ardhshme. Impenjime të mëdha, megjithatë ka impenjime të mëdha botë sportit. Ju bëni pak jetë ushtarake, kazerm, çdo gjë, udhëtime, hotele, rrumbullime. Ka momente që është monotoni. Po ajo është profesioni. Ka momente që me patjetër duhet të pushosh, me patjetër ke 2 stërvitje në ditë, me patjetër tash duhet të flesh prapë stërvitje, prapë të flesh. Por është mua personalisht më pëlqen. Është një jetë e bukur edhe ke dhe kohë të lirë. Në intervistë kam pas në gjithë një pozicion këtu me Alan Smith, ish lojtari i Manchesterit, tha, lash 38 vjetës, tha, pa është një jetë e të mërës, me shumë njërës futën botë në futbolit, dhe lëvizin, ikin, sepse të rjetë në grumbullime, ustime, precizion përse i përket takimeve, se 5 minuta vonohesh në indeshje në aeroport, ikën në ustimi, bëhet skandal për ekipin. Po, ajo është e vërtet, ka momente dhe të vështira. Unë për shembull, në momentin që isha te Dinamo, për futbollistin momentet më të vështira janë momentet kur nuk luan. Aty pastaj edhe ti fillon, je nervoz, jo vetëm në futboll, po fillon bëhesh nervoz edhe me njerëzit jashtë fushës së futbollit, në momentet caktuara edhe me familjen, edhe me shokët, edhe me miqt. Por fal Zotit kam patur shumë shokë edhe miq të mirë që më kanë ndihmuar, edhe familja dhe sot jemi prapë të qetë. Ndonjëherë Endri kur shikon bashkëmoshatarët e tu që shkojnë për pub, e ti e i grumbulluar ditë në shtunë, i kënë bëjnë muzikë, takohen, uthtojnë me njëri tjetërin larkë, ti i e në hotelin me ekipin, me detyrimet e radhë, si të duket? Qa me ndohë? Ndodhë shumë shpesh kjo që dërgojnë shokët video ose foto kur janë jashtë, por kjo është jeta që kemi zgjedhur. Me jetë, vjen dhe momenti jotë, kur ti e në fush, bësh mbreti aty, dhe në tjerë të rrim nga jashtë. Ajo, Për mua ndjenja me e bukur në futbol është momenti kur shënon gol. Absolutisht, pa dhe kur futesh në fush, dorëton kitje në indeshje të madhe. Është një gjë që unë se kam provu dhe më vjen shumë i natë tani, jam xheloz me ty, që ti e provon atë unë se kam provuar. Po, unë jam në njerë xheloz kështu kur shikoj u gazetare që shkonin në prudhëtime, në një intervjiz, në një kështu, por nuk i ndrojmë do të vendet. Okej, mi gjatë, unë jam shumë i knaqër që kemi këtë intervjiz sot dhe më duket miqësore dhe e sinqert. Po ti, duhet më thosh jerë, ke në një ëndër për të luajtur futboll, një ekip që do të thoja, po arrita atje? Ekip. Ëndra njërë, prerë kam patur ëndra. Edhe ëndrat e mija prerë kanë qenë ëndrat më dhaja. Nuk jam kënaqur asnjëherë me pak. Por një ëndra, nuk kam një ekip fiks, po një ëndër ëndrat e mija është që një ditë luaj në top 5 ligat kryesore, për shembull. Edhe kur kam qenë në momente të vështira, prapë nuk jam dorëzuar, prapë kam besuar shumë te vetja. Ishin njerëz afër meje që thoshin, ndoshta nuk ishte e shkruar, ndoshta pa fat, kështu thosha, s'ka gjë, do vi momenti im. Gjithmonë kam patur shumë besim tek vetvetja. Okej, këto janë ëndra që ti mendon dhe mund të realizosh. Po ëndra me gjithmonë shikon natë? Shikoj shumë ëndra. Çdo natë besoj se shikoj ëndra. Shikon, ëh? Po. Je superstitioz, po doli kjo ëndër, unë s'do bëj gol, do dal me karton kuq, i selekton, si te kadereja pallati i ëndrave, që i selekton dhe ëndrat? Jo, nuk i selektoj. Jam njëri që shikoj shumë ëndra kështu natën, por nuk është se ndikojnë tek mua ose. Po kështu si je me kuzhinën? Je nga ata që do shkojmë këto restorant, do shkojmë të hakmë të ushqim? Jo, i pëlqej edhe ushqimet shtëpiake shumë, por nuk di të gatuaj. Nuk di. Jo, vez tost ndoshta, po më shumë ja. Dera të shkon. Jo, me që jemi këtu të kuzhina, ushqimet e mëdha të bëjnë dhe që të provosh kuzhina ndryshme, në kroate, slovene, shqiptare, këtë unë italiane, më rrëtë. Qa është në një që me një thënë të tëjë, këtu po? Gatimet italiane i kam qef, por e preferuar ime është kuzhina shqiptare. Okej, po në futbol, ke një lojtari cili, thuj, ky është ai? Unë jam, që kur isha i vogël isha tifoz me Realin, edhe normalisht gjatë viteve gjithmonë e admiroja Ronaldon, jo për faktin se si loste ose si i bënte gole, po për faktin se sa ka punuar edhe asnjë nuk është dorëzuar në jetën e ti. Normalisht për mua Messi është lojtari më i mirë në botë, por
mënyra dhe rruga që ka kaluar Ronaldo besoj është një shembull për të ndjekur. Po vetë, ku do ta klasifikoje veten, te lojtar talenti apo lojtar pune? Mua më thonë që jam pak dembel në njerë. Unë asje nuk jam dakord me këtë. Po mirë më gojtë e kësia flasin gjithmonë. Por gjithmonë më kanë thënë talent, por për mua është e rëndësishme që një ditë mos më shikojnë më si talent, por si lojtar të kompletuar. Absolutisht, me gjatë sa vjen mosha kupton akoma më shumë që një prekupim më i madh, një stërvitje më e madhe, po, t'jep rezultat më të madh. Po, stërvitja është mënyra e vetme për të ecur përpara. Ndryshon stërvitshmëria nga Shqipëria, Kroacia, Slovenia, çfarë shikon? Nga Shqipëria dhe Kroacia ndryshon. Ndryshon. Ne mbaj mend kohë që stërvitsha në Shqipëri dhe kur shkova në Kroaci më duhej një kohë e caktuar që të hyja në ritëm edhe të kapja ritmin e tyre. Por nga Slovenia në Kroaci nuk ndryshon shumë. Me një të, unë mendoj që futbolu jënë tashmë ka një ngritje, shikojmë po, ndryshe dhe në këto vende të Ballkanit. Si dhe jo? Mos vitet e fundi, futboli shqiptar ka patur shumë ngritje. Për fat të keq që Skënderbeu u dënua, sepse Skënderbeu po bënte shumë mirë edhe në Europë. Por ka edhe ekipe tjera që investojnë tani edhe. Si flasim për kombëtarët shqiptarët paktën në këto vende ballkanike, që ne nuk e dim në çdo ditë. Sa efekt ka pasur futbolli shqiptar me futjen në kampionatin evropian? Të gjithë kanë mendim shumë të mirë për kombëtarët shqiptarë pas evropianit. Pavarësisht se ata nuk e dinë që pas evropianit ndryshoi shumë, po thuaj se 80% e ekipit, por bota të respekton kur shkon në për këto kompeticionet e mëdha. Shiko, unë do doja që të flisja më gjatë, por minutazhin e kemi fix. Kjo është e keqja e punës tonë. Edhe ne e kemi fix. edhe jo fix. Unë shijova shumë këtë intervistë me ty. Edhe unë. Shpresoj të ritakohemi, po këtë radhë me intervistat e tjera, me ekipin kombëtar. Shpresoj edhe unë. Faleminderit. Okej, okay, Henri, festat gëzuara, dhe suksese tek ekipi i Olimpjes dhe shpresojmë të kemi edhe një transferim të bujshëm. Duhet të shohim, akoma nuk e dim atë. Unë duhet të vazhdoj të punoj edhe ajo që pasaj me kohën. Okej, okay, faleminderit që ishit për Ora News. Mirë, ishim me Endri Çekiçin, një ndër futbollistët më premtues të Shqipërisë që luan me Olimpjen në intervistë pa doreza. Kaloni bukur.